Mrekullia e hekurit në Kur'an. Në Kur'anin famë lart, Zoti Xhelesha-nuhu na tregon për shumë mrekulli shkencore. Njëra nga këto është edhe mrekullia e hekurit. E ne këtu jemi munduar ta paraqesim këtë mrekulli duke krahasuar aspektin shkencor të hekurit me ajetet kuranore. Mrekullia e hekurit. Ajeti më poshtëm kuranor paraqet dy fakte shkencore dhe të paimagjinueshme për kohën e zbritjes së tij. Fakti i parë ka të bëjë me origjinën e hekurit, e që vetëm në shekullin e 20 është zbuluar nga shkencëtarët se ai është formuar jashtë sistemit diellor. Fakti i dytë ka të bëjë me dobinë që njerëzit mund të përfitojnë nga përpunimi i hekurit. Për këtë, Zoti Xhelesha-nuhu në Kur'an thotë: "Ne kemi zbritur edhe hekurin, që në të ka forcë të fortë dhe dobi për njerëzit." El-Hadid 25. Origjina e hekurit. Fjala enzelna e përkthyer si zbritur dhe e përdorur në ajet për hekurin mund të mendohet se ka një kuptim metaforik për të shpjeguar se hekuri është dhënë që njerëzimit përfitoj. Por kur marrim parasysh kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës, që është zbritje fizike nga qielli, si në rastin e shiut apo rrezeve të diellit, ne kuptojmë se ky ajet përfshin një mrekulli shkencore shumë të rëndësishme. Kjo sepse gjetjet moderne astronomike kanë zbuluar se hekuri që gjendet në botën tonë ka ardhur nga yjet gjigant të hapësirës kozmike. Sipas studimeve astronomike është zbuluar se minerali i hekurit Fe e ka origjinën nga jashtë sistemi diellor. Për arsye se sistemi ynë diellor nuk ka pasur kushte për formimin e hekurit. Sipas këtyre studimeve, minerali i hekurit mund të prodhohet vetëm në yje, shumë më të mëdhenjë se dielli, ku temperatura arrin në disa qindra miliona gradë Celsius. Nëse shikojmë temperaturën e diellit, shohim se temperatura e tij në sipërfaqe është 6000 OC, kurse në përthamën e tij temperatura arrin në mbi 15 milion OC. Shkencëtarët mendojnë se hekuri që ndodhet në tokë është formuar në ndonjë yll të madh, që i takon kategorisë së yjeve gjigant. Yjet gjigant në fundin e jetës së tyre bëjnë një shpërthim të madh të quajtur supernova. E mbetjet e tyre pas shpërthimit të madh shihen të shpërndara nëpër kozmos. Këto mbetje meteor, të cilët përmbajnë edhe hekur, janë të rrequr nga forca gravitacionale e planetëve në rastin ton, tokës, duke zbritur në aty e duke u futur deri në përthamën e saj. Kjo ka ndodhur në kohën kur toka ishte planet pa atmosferë dhe në gjendje të zjarrt, diku rreth 4.5 miliard vjet më parë. Origjinën e hekurit shkencëtarët e argumentojnë edhe me ndërtimin e meteorëve, të cilët arrin të bijen në tokë dhe janë të përbërë nga nikeli dhe hekuri. Surja El-Hadid në Kur'an renditet e 57-a. Vlera numerike e fjalës El-Hadid në gjuhën arabe ka kuptimin 57. Vlera numerike e fjalës së vetme Hadid është 26. Siç mund të shihet nga tabela periodike, 26-a është numri i atomit të hekurit. Me ajetin e shpallur në surën El-Hadid, Allahu i plot fuqishëm tregon se si është formuar hekuri dhe me kodin matematikor që përmban ajeti, ai na zbulon një mrekulli shkencore. Metali i hekurit ka forci dhe qëndrueshmëri shumë të madhe. Ky metal ka luajtur dhe vazhdon të luajë një rëndësi të madhe për jetën e njerëzit, që nga krijimi i tij. Dobia e hekurit për jetën e njerëzit është e gjerë dhe shumë dimensionale. Ne do të mundohemi që t'i përmendim vetëm disa nga këto dobi. 1. Hekuri i shkrirë, i cili ndodhet në qendër të tokës, përkatësisht bërthamë, shërbin si një dinamo gjigante i cili gjeneron fushën magnetike të tokës, nga e cila fushë formohen zonat e rrezatimit të quajtur Van Allen, e të cilat e mbrojnë sipërfaqen e tokës nga rrezatimet depërtuese kozmike me energji të lartë, si dhe ruajnë stresën e ozonit nga shkatrimet e rrezeve kozmike. 2. Që nga kohët e lashta, njeriu ka prodhuar dhe vazhdon të prodhojë mjete të nevojshme në dobi të tij, si vegla bujqësore, vegla për ambisëri, mjete ushtarake, si shpata parzmore të tjerë, ndërsa në kohët e mëvonshme, edhe mjete të rënda ushtarake të kohës moderne, pastaj mjete për ndërtimtari, industri të mjeteve motorike, energjetike dhe shumë gjëra të tjera. 3.
metali i hekurit shërben për të zbutur reaktivitetin e oksigjenit dhe si metabolizëm oksidues. 4. Pa atomin e hekurit nuk do të kishte as metal që do të formonte hemoglobinën në gjakun e njeriut. 5. Grimcet e oksidit të hekurit janë përdorur dhe vazhdojnë të përdoren në një trajtim të kancerit, duke dhënë rezultate pozitive. Rreth përdorimit të hekurit, Zoti na tregon edhe në një ajë tjetër kuranor ku thotë: "Ne i patëm dhënë Davudit dhurat të madhe nga ana jon. O male dhe shpez, lartësoni me të zbi së bashku me të. Ne ja zbutëm ati edhe hekurin si brum. I thamë, puno këmisha të plota nga hekuri dhe thuri me precizitet ato dhe bëni veprat mira, o familje Davudit, se unë vëzhgoj atë që ju punoni." Kurani ka shumë ajete që na tregojnë për veçoritë shkencore që vërtetojnë se Kurani është me të vërtet libër i shenjë. Prej shumë veçorive është fakti se një numër i konsiderueshëm i këtyre fakteve shkencore, edhe këtyre të përmendura më lart, njeriu i ka zbuluar vetëm me ndihmën e teknologjisë së shekullit të 20, e të cilat janë shpallur në Kur'an 1400 vjet më parë. Këto fakte shkencore në kohën e Muhamedit alayhis salam asnjë mund të perceptoheshin apo imagjinoheshin. Këto fakte shkencore e vërtetojnë edhe më tepër prejardhjen hyjnore të Kur'anit. Për këtë, Zoti në Kur'an thotë: "Është fakt se në krijimin e qeve e të tokës, në ndërrimin e natës e të ditës, të anijes që lundron në det e që u sjell dobi njerëzve, në atë shi që e lëshon Allahu prej së larti, e me të ngjall tokën pas vdekjes së saj, dhe në të përhap çdo lloj gjallëse, në qarkullimin e errërave dhe reve të nënshtruara mes qellit e tokës, në të gjitha këto ka argumente për një popull që ka mend."